Duhet të reagojmë tani për të mbrojtur demokracinë, kam ndjerë nevojën dhe detyrën për të mobilizuar kundër kësaj përpjekje për të reinstaluar praktikat antidemokratike në Shkodër dhe Shqipëri. Kështu është shprehur Barës Pahia, kandidati i Shtëpisë së Lirisë për kryetar bashkisë në Shkodër, gjatë bashkëbisedimit me deputetin konservator britanik Henry Smith. Spahia shprehur besim plot në ruajtjen e vlerave të studiatës dhe mbështetjen e qytetarëve shkodran, por edhe miqve konservator në Britaninë e Madhe edhe për tej. We have to act now in order to protect democracy. Duhet të reagojmë tani për të mbrojtur demokracinë. Kam ndjerë nevojën dhe detyrën për të mobilizuar kundër kësaj përpjekje për të reinstaluar praktika antidemokratike në Shkodër, qytetin tim në veçanti dhe përgjithsisht në gjithë Shqipërinë. Jam besim plot që me mbështetjen dhe bashkëpunimin e banorëve të Shkodrës, ashtu si edhe të gjithë Shqipërisë, por dhe mbështetjen e konservatorëve të Mbretërisë së Bashkuar e miqve të tjerë si ju, ne do të ruajmë vlerat tona të djatha e do të implementojmë ato. Kemi shumë të rinj që po punojnë me ne dhe do themi, po i rikthejmë atyre shpresën që të jetojnë e të jenë të suksesshëm në vendin e tyre. Përmes lidhjes me Skype, deputeti Smith, i cili është drejtues kryesor konservator në Komisionin e Politikës së Jashtme në Parlamentin Britanik, ka vlerësuar angazhimin e kandidatit Barës Pahia, duke shtuar që sipas informacioneve që ka, fushata në Shkodër po shkon shumë mirë. Ai ka shtuar se është e rëndësishme të shihet drejta armës për brezat e rinj e si duan ta kenë jetën e tyre ata. Pay tribute to people such as yourselves who have i vlerësoj njerëzit si ju që kanë një pasion dhe vendosmëri për t'i bërë komunitetet dhe shtetet e tyre një vend më të mirë. Fushata po shkon shumë, është shumë e rëndësishme të shihet drejt të ardhmes për brezat e rinj dhe si duan të jetojnë jetën e tyre në një vend të begat, një vend të lirë dhe të krijojnë mundësi për ata ndërkohë që rriten. Kjo gjë nuk ofrohet nga socializmi, pasi socializmi nuk ofron gjë tjetër përveç se së shkuarës, kontrollit nga pushteti qendror dhe sigurisht nuk duam që kjo të kthehet në Shqipëri. Jemi besim plot që do jemi suksesshëm dhe kemi padyshim mbështetjen time. Kur të keni përfunduar me sukses pasi të jeni në detyrë, do të kemi mundësi të diskutojmë si të krijojmë partneritet në të ardhmen, pasi mendoj që është edhe rëndësishme që njerëzit me ideale të njëjta, që besojnë në liri demokratike kudo qofshin në botë, kudo qofshin, duhet të bashkohen, të krijojnë mundësi për njerëzit, do të ecim në krah për krah çdo fushat, pasi përfundojnë zgjedhjet dhe kur të jeni përfundimisht përfaqësuesi i zgjedhur. Deputeti britanik ka uruar kandidatin e Shtëpisë së Lirisë për suksesin në zgjedhjen e kësaj fundjavë, duke shprehur dëshirën për të bashkëpunuar kur Barës Pahia të jetë në pozicion e kryetar të bashkisë së Shkodër.